pjesa e përparme e flokëve, balluket. Në lidhje me këtë temë, Allahu i lartë madhëruar në Kur'anin Fisni ka thënë: Jo, nëse ai nuk të rriqet nga kjo, ne do ta kapim për balukesh, për ta hedhur në zjarrin e xhehenemit, për balukesh të gënjeshtarit dhe fajtorit. El Alek 15:16. Nocioni en-nasije do të thot pjesa frontale e përparme e kokës, të cilën Allahu i lartë madhëruar e përshkruan si renacake dhe mëkatare, gjë që tregon se kjo pjesë e kokës është përgjese për sjelljet e njeriut. Pjesa frontale e trurit është e ngarkuar me karakterin e njeriut, dhe ajo menaxhon sjelljet dhe veprimet e tij, siç janë për shembull sinqeriteti dhe gënjeshtra. Dhe nëse vendoset kontrolli mbi atë pjesë të trurit, atëherë është e mundur të kontrollohet edhe vetvetja. Pjesa e përparme e trurit menaxhon disa sjellje të njerëzit, dhe ai zbulon dhe na tregon për karakteristikat e tij. Ai bën dallimin ndërmjet këtyre karakteristikave dhe atyre që e nxisin njeriun që të bëjë veprime të mira ose të këqija. Profesori i fiziologjisë i Universitetit Mbreti Abdulaziz në Jeddah, profesor doktor Muhammed Yusuf, realizoi një studim të thellësishëm në lidhje me pjesën e përparme të trurit, en-nasije, dhe atë studim e publikoi në revistën saudite El Izaz. Përmes këtij studimi, është arritur në përfundimin se tekstet kuranore janë depërtuar në thellësitë e të gjitha pjesëve të trurit njerëzor. Rezultatet e këtij studimi do t'i paraqesim në tekstet pasardhëse.